në ATV, dërsa tani kalojmë linjën tek Ardi dhe Pranvera. Faleminderit shumë Genta për gjitha këto informacione. I kthehemi kështu pjesës së dytë të alarmit, ku të vazhdojmë menjëherë me bisedën e parë që do ta mbajmë këtu në studio me 25 nëntor në Shkup dhe me 28 nëntor në Ulqin do të jepet premiera e filmit dokumentar Hasan Prishtina, ideolog i çështjes kombëtare. Për figurën e tij flasin shumë personalitete, historian e hulumtues pashtu. Dhe për të mësuar më shumë detaje rreth këtij filmi, do flasim këtu në studio së bashku me regjisorin dhe shkrimtarin Dibran Fylli. Mirë se vini. Zotë Fylli, përshëndetje, kënaqësi. Përshëndetje edhe për ju dhe për gjithë shikues të këtij mëngjesi të mirë të ATV-s. Faleminderit shumë. Si ja keni nisur mëngjesin ju? Po mirë. Si janë zakonisht mëngjeset? Si zakonisht me një kafe të vogël, pak për të... Për të kthjellë. Për të kthjellë për me orën e studiot e ju, për ndryshe... pak edhe kjo kohë është e mundimshme, sepse është një grip sezonal. Unë edhe prej ati dhe me lakot tem nuk e ku morë një injekcion, që kjo që ishte kundër gripit, dhe tash po munën pak në fyt, po... Por duke një mirë, duke një mirë. Ju faleminderit. Si dhe qovë, shpesoj që tjetë e kaluar edhe kjo. Ju faleminderit. Ndërko që pavarësisht kësaj, keni qenë vazhdimisht e aktivizuar me pun, edhe me realizimin e këti dokumentari, cili tash më na vjen edhe me premierën e ti, si ka shkuar e gjithë puna? Po mirë... Si zakonisht dokumentarët për të punu, duhet edhe hulumtu, sepse në veçanti kur e pasqyrën në një dokumentar, një personalitet, si që është figura e Hasan Prishtinës, një figurë e madhe, një figurë mund të themi ndër figurat më të mëdha të kombit shqiptar, për çështje të kombit, dhe po, ka qenë e mundimshëm, po me gjithatë, ja kemi arritë, dhe kemi rrëmbulloksu këtë dokumentar, të themi, me dikon 25-50 minuta. Të ne nuk është, le themi, shumë e zakonshme të shohim dokumentar për figura të tila historike. Kemi patur disa në fakt, mirë po ndoshta jo atë sa duhet, dhe kjo është një punë mirë që po bëhet, le themi, drejt zhvillimit të këti zhanër, pra të dokumentareve. E pse zgjodhët pikërisht Hasan Prishtinën? Shë... Vitin e kaluar ka qenë 100 vjetori e emërimit të Hasan Prishtinës, kryeministër i shtetit shqiptar. Ani pse ai ka qenë vetëm 5 ditë kryeministër dhe ndoshta për atë arsye edhe nuk ju ka rënë ndërmend dy shteteve, se sot nuk e kemi vetëm një shtet, po i kemi dy shtete, dhe me thonë Shqipëria dhe Kosova. Dhe shqiptarët e Maqedonisë. Po edhe shqiptarët e Maqedonisë, po unë po flasë për dy shtete, nuk ju rënë ndërmend që... Madje edhe unë e kumë posë edhe si projekt, nuk jom nuk u marrë këtu të kritikoj dike, ose të ankohëm jo, larkë prej asoj, por mu ka refuzu këj projekt nga Ministria e Kulturës. E Kulturës të Kosovës? Të Kosovës, po. Dhe është bërë me falë producentit, që në këtë rast ka qenë Jahja Luka, dhe disa donacioneve që i kemi grumbullu nga disa firma. E... për ta realizu këtë film. Dhe, themi, në këtë 100 vjetor, ndoshta kanë mendu se ajë kanë ajtë vetëm 5 ditë dhe nuk kemë nevojtë meremi me te. Po shtrojtë pytja pëse ajë va dërheqe mërëna 5 dite. Dhe me thonë për t'ik, Gjakderdes, Vlavrasjes, e tjera që i pasqyrën edhe filmi, atje me ato faktet dhe argumentet që flasin njerës që jënë kompetent të thirën, historian, për qështjet të historisë. Pikërisht për këtë dhe atë pyesja si portretizohet Hasan Prishtina në këtë film dokumentar? Si figura më ndritur dhe më poster kombëtare shqiptare. Ka gjetje të reja në këtë dokumentar, nuk them se si unë bërë dokumentar, unë bërë për Hasan Prishtinën, dy i ka bërë kinematografia Shqipëria e Re, në kohën e monizmit, pastaj unë bërë edhe më vonë, por...
gjithherë ka pas diçka që ka dol jashtë atyne binareve historik që themi. Unë nuk jam historian, jam vetëm regjisor dhe aktor, por tash për ta ndërtuar në histori duhet ta ndërtojmë ashtu drejt. Dhe jo të shpikim Hasan Prishtina ka pas disa motra, ka pas disa vëllezër, ka pas disa jo se historia nuk shkon ashtu. Ose është i këti, nuk është i asoj familje, nuk është me rëndësi, unë e thëmë këtu, në studio, se Hasan Prishtina është i gjithë shqiptarisë. Ka qenë, është dhe do të mbetet i gjithë shqiptarisë si figura me ndritën kombëtare shqiptare. Pa tjetër, pa tjetër. Ndërkohë në kuadrët të dokumentarit janë shumë personalitete, historiane hulumtues, të cilët një farë forme janë realizu si intervista, apo jo, cilët kanë qenë disa prej figurave që do mund të shohim në dokumentar? Në dokumentar, si figur rrëfimore që i paraprinë thuj se gjdo intervistë ose gjdo teme që shtrohet mërë në dokumentarit për figurën Hasan Prishtines, është profesor doktor Akif Bajrami, në historian e njohër i Yni. Është interesant sepse në këtë dokumentar është edhe në Villa Hoxha, mesa e Hoxha Kadri Prishtines, e cila si fmi e ka njoft shoqen e Hasan Prishtines, Hasan Prishtinen, Bajram Curin, Bedri Pejonin e shumë tjerë. Pastaj është Zyhdi Dervishi, një profesor, i cili flet për herë të parë se gjithherë flasë si pas dokumentave arkivorë që ata i kanë për para dhe flasin, se Hasan Prishtina pas ka qenë figura kryesore ose ai indikatori kryesor për hapjen e Nërmolës të Elbasanit, që deri në këtë dokumentar asë në shkrimi nuk e kemi lexuar ndonjëherë. Mirë po, më pak i dukshëm, më pak i dukshëm. E tha që është bërë një hulumtim, le themi, ka personazhat të cilët tregojnë të vërteta ose ato provat e tyre, le themi. A ka qenë e vështirë kjo përgatitja, kjo gjetja e dokumenteve, sidomos tek ne që ndoshta ndonjëherë edhe mungojnë, edhe nuk janë të sakta, edhe nuk janë të vërteta? E vërtet është për të gjetur dokumentat duhet hulumtu. Nuk mund gjinën dokumentat prej kancelarive, të i najtë, të i telefonu, ka kjo, s'ka kjo, për du të hullumtu arkivat. Shive, si ide, une kom hullumtu arkivin e Gjenevës edhe të Vjenës, dhe kom gjithë dikon 13 faqe o 4 dokumente arkivore nga këto 2 arkiva. Dhe pikrish këtu ka qenë, tani kemi fillu bashk me Astan Qyqalën, që ta bëjmë skenarin, duke u bazuar në dokumente arkivore që i kishim në dorë dhe normal pastaj edhe me tema tjera që rrehen në dokumentar. Dokumentari është fillim e mbarim, është një tem që e përshkruan historinë e Hasan Prishtines, dhe me thonë nuk është e letë që të gjinin këtë dokumente. Shefe, në këtë film dokumentar paraqitet dokumenti ku është në nënshkrimi i gjallë e Hasan Prishtines, i Bedri Pejonit, i Bajram Curit, që ju kanë drejtu Komitetit të Kombeve për të imbrojt të drejtat e kombit të shqiptarve nga pushtusi atere ka qenë mretnia Serbokratu Slovene, po të themin nga pushtusi Serbë. Ndërko, shqiptarët nuk është se i din këto fakta, apo jo? Do të vinë në përmi këti dokumentari, me disa fakte të cilët nuk janë thënë dhe më tani, apo jo? Po, tashë nuk e di... Ose i kanë harruar, le të temi. Nuk e di, por një e di se na jemi, ndoshta të themi, shumë pak ose shumë pak të interesum që ta njohim historinë tonë drejt, ashtu si qështë. Në gjithë herëm i mundu ka pak mojtas tjathas, po me gjithatë une besoj se shikusi dhe publiku kanë që ka shohin diçka të re për Hasan Prishtinë. Definitivisht. Dërko që premiera do tipet në Shkup dhe në Ulqin, por që është japur më pare edhe në Prishtinë, në Kino ABC, si është prit nga publikun, nga të pranishmit? Në Prishtinë, mirë është prit, dhe me thonë, duhet ta dim se edhe për tash shikusi i filmit, i teatrit, pak është kështu, po me gjithat kanë qenë me ftesa, ne jemi ndatë të knaqër,
Pastaj premierën e kemi bën edhe në Shkup. Kjo tash që është në Shkup, nuk është premier, për arsye se kemi pas premierën, por kjo është kërkes e drejtorisë e gjimnazit ose të shkollës mesme në Saraj, të Shkupit, është kërkes e tyre që të shkojnë para nxënësve, janë shumë të interesum. Edhe më mirë. Kurse premier është në Kraj dhe në Ulqin. Në Kraj është me 27, në Ulqin është me 28 nëntor, pikrisht për ditën e flamurit, ka organizu qendra kulturore Ulqinit, që të shkojmë edhe atje, dhash zoti, dhe naftojnë që në filmin dokumentar ta shfaqim edhe në Stamboll. Edhe pse flitet bajagë shumë kundër gjon turqëve, po me gjithatë këta janë turqit, e nuk janë gjon turqit. Patjetër, historia duhet treguar në fakt, pavarësisht adhem apo jo. Po, nësi e prite këtë ftesën nga shkolla në qytetin e Shkupit? Sepse tu atregosh le temi nxënësve të cilët janë gjeneratat e reja që nuk i kanë shumë, ndoshta parasysh, po e marrë kështu në përgjithësi, se normalisht mësojnë se cili për figura të rëndësishme, por jo me detaje, jo për t'i ditur le themi gjitha të vërteta. Si e pritet këtë ftesë? Po, ne e mirë pritëm një ftesën dhe e mirë presim ftesën. Binduni ose jo, më dëshirë shkoj të ajap dikone një shkollë të mesme, ku janë të rinjët mësojnë diçka të rejë për Hasan Prishtinën dhe përgjithësisht për figurat e mëdha kombëtare, se so që e boj premier në një kinema, sepse në kinema ftohën njerëz të vinë. Kështu që edhe është interesant. Në Shkup e kemi dhënë premierën e parë. Na kanë ftu në shkollën e mesme Ismet Jashari në Likov, e kemi dhënë. Kemi shku mas Likove në Tiranë, në muzeun kombëtar, që ka qenë ajo sala UNESCO për plët me njerëz, figura, ndritura, intelektual, historiane, ku ta dione, dhe për Prishtinë folëm. Po pra, duke që ka qenë një eksperiencë dhe një rrugëtim i gjatë, cilët pritet edhe ta merrni edhe në qytete të tjera. Ne po shpresojmë që gjithçka të shkojë mbar, normalisht do të ndonim të flisnim edhe më shumë, por është koha e limituar. Falenderojmë shumë që ishe me ne sot, ishte shumë kënaqësi. Kënaqësia ishte imja, faleminderit edhe ju. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë, punë të mbarë. Do kemi një shkëputje pas kësaj bisede, më pas do kemi të ftuarin tjetër.